Zëri i rinis, të dashur dëgjues të radios Ngjallja, jeni në frekuencën FM 88.5 MHz në Tiranë dhe Durrës, FM 88.7 MHz në Korçë, FM 93.4 MHz në Elbasan, FM 98.7 MHz në Fier. Gjithashtu, mund të na ndiqni në faqen e websajtit radiongjallja.org. Në emisionin e sotëm do të flasim për letra e fundit e një fajtori, jeta, dhurata më e bukur që na ka dhënë Zoti, fuqia e duarve. Si velo mbuloi dhimbja kudo, sepse unë nis prej vendit të keq. Njerëzia u përujnë dhe nuk duroi më, dhe dëgën si vish lopata tyena. Letra e fundit e një fajtori. I dashur bir, shpresoj që kjo letër, të cilën po ta shkruaj, të jetë sa më e qartë dhe me vlerë për ty. Sigurisht që tani ti je tepër i vogël për ta kuptuar atë që unë po shkruaj në këtë çast, por e di fare mirë se vitet do të kalojnë shumë shpejt dhe ti do të nisësh të kuptosh ato që unë po të shkruaj sot nga vendënimi ku ndodhem. Mendoj se deri atëherë ti nuk do të më kesh harruar, por gjithashtu do të doja që në përfytyrimin tim që ti do përpiqesh të krijosh për mua, kjo letër të jetë një ndihmë në përpjekjet e tua të natyrshme për të krijuar një portret, i cili deri diku mund të duket si një vepër anonime, por që ngjyrat e tij do të kenë gjithnjëherë një rëndësi të veçantë në larmin e jetës tënde. Sigurisht, në moshën që do të arrish, do të jesh në gjendje të kuptosh se si kanë rrjedhur gjërat në jetën time. Madje do të ketë edhe persona të cilët do të flasin për parfajësinë time dhe jam i sigurt se nuk do të thonë për të ngushëlluar, por për të thënë një të vërtetë, të cilën ti ke të drejtë ta dish pa asnjë ndryshim. Megjithatë, në këtë çast, nuk jam shumë i merakosur që po të shkruaj për këtë çështje. E di që dhe që në bazë të atyre që të kanë thënë do të kesh krijuar për mua idenë e një heroi, i cili kishte plot cilësi të mira dhe që padrejtisht u dënua në një masë aq të skajshme, sa të krijonte vdekjen time për shpagimin e një krimi, të cilin unë nuk e di se si e paskam kryer. E di që i habitur do pyesësh veten se si është e mundur që në epokën moderne ku ne jetojmë, të jepet një vendim kaq i padrejtë dhe fatal, jo vetëm për një njeri, por për një familje. Madje edhe ndaj vetë shoqërisë. Pyeti që sa më shpesh t'ia drejtosh vetes, aq më shumë ajo do të mbetet pa përgjigje për ty. Ti do të kujtosh me lot në sy se si u rrite në mënyrë jo të zakonshme, por duke patur mungesën e një mbështetjeje prindërore të plotë. E di që do të kujtohet se si nëna jote me përpjekjet e saj deri në vetë mohim, mundohej që ti të rriteshe si gjithë të tjerët dhe madje të gjeje tek ajo portretin e një gruaje, e cila shfaqet e kërrysur nga barra e dyfisht, të cilën ajo e bart mbi kurriz. Dhe në heshtje qëndron në këtë portret ku ajo mban rolin e nënës dhe të babait. Shumë herë njeriu mësohet të ecë në jetë edhe me mungesa të ndryshme, por kjo s'do të thotë se është në një gjendje normale të tij. Sigurisht ne e kuptojmë këtë gjë kur këto mungesa janë kaq etike dhe kaq të rëndësishme për ne. Dhe shohim se si brenda shpirtit ton hyn një dorë krejt e të dukshme, e cila përpiqet të errësoj ato pak rreze jete që ndodhen aty. Kush e di sa herë do jesh ankuar se shoqëria është treguar e padrejtë ndaj teje dhe madje edhe ndaj shumë të tjerëve. Askush nuk ka arritur t'i përgjigjë pyetjeve që ti bëje në lidhje me këto ankesa. Pse duhet që unë kaq padrejtisht të vuaja për fajet të cilat nuk i kisha bërë? Ke thënë shpeshherë në dëshpërim, a nuk e meritoja unë që ti ecja hapat e mi të parë drejt babait tim? Pse nuk e lejua që edhe unë, si të gjithë të tjerët, të kisha babain tim që të më shoqëronte ditën e parë të shkollës? Pse nuk e lata të qëndronte gjithnjë me mua dhe unë të shihja me krenarin gjashmëritë e mia me të? As më thoni ku qëndron ndryshimi im ndaj atyre që e patëm mundësinë për të rritur në një familje normale? Pyetje krejt normale për çdo kënd që do të ishte në gjendjen tënde, por që çuditërisht ka përkthehet me një heshtje. Kur isha në moshën që ke ti tani, në këtë çast kur po shkruaj këtë letër, nuk e kisha mungesën e një babai dhe u rrita në një familje ku respektohej dhe duhej çdo antar i saj. Mbaj mend shumë gjëra të bukura, të cilat do të doja aq shumë t'i tregoja kur ti të më pyesje për fëmijërinë time. Më kujtohen edhe shumë lojra që luaja atëherë dhe mendoj se do të gjeja kohë për të t'i mësuar ato edhe ty. Sigurisht që atëherë kam bërë shumë gabime, të cilat ti, duke i dëgjuar me një interes fëmijor, do të arrije të më bëj edhe mua të ndjesha si një fëmijë i pafajshëm kur të tregoja gjithë çapkënllëqet e mia. Por të gjitha këto mbetën vetëm si ëndrat e një njeriu, të cilën po e detyrojnë të ndahet nga kjo jetë dhe më e keqja e këtyre, të ndahet nga të dashurit e tij duke mos mundur t'i jap dashurinë për të cilën ata kanë aq shumë nevojë.
Në këto çaste të fundit të jetës, më vjen për të qeshur se si kjo epokë, e cila pretendon se ka arritur kulmin e qytetërimit, tregohet indiferente edhe ndaj dëshirës së fundit të dënuarit të saj. Ndoshta nga që ajo vetë kurrë do të ketë mundur të realizojë këtë dëshirë. Nuk do të doja ndonjë dëshirë krejt të parealizueshme, siç mund të jetë drejtësia, apo ndoshta realizimin e ndonjë parimi bazë të një shoqërie të përparuar. Jo, nuk kërkoj asnjë nga këto gjëra. Nuk dua të më shpallni të pafajshëm, i pafajshëm, çfarë termi ironik për ata që mendojnë se janë të tillë dhe se në idenë e kësaj pafajësie jetojnë të lirë dhe indiferent ndaj fajeve të tyre. Dhe duke menduar se përderisa ndërgjegjja e tyre e përgjumur nuk i ngacmon, çdo gjë shkon në rregull. Në këtë çast po mendoj vetëm për dëshira krejt të natyrshme. Dua të njëjtat gjëra të cilat edhe ti do doje ti kishe. Sa do të kisha dëshirë që të luaja një rol krejt normal, por tepër të rëndësishëm në jetën tënde dhe të familjes time. Pse unë të mos munden t'i jap një dashuri dhe orientim për identitetin tënd? Sa mirë do të ishe që unë të isha i pari që të aprovoja zgjedhjet e tua në jetë. A nuk do të isha unë një person i dobishëm për shoqërinë? Por me sa duket, shoqëria ka dëshirë më tepër t'i ofroj fatet të dëshpëruara personave të tillë. I shkruaj këto gjëra, jo që ti të dëshpërohesh apo të bëhesh pesimist. Ndoshta, në këtë gjendje ku ndodhem, shumë të tjerë do mendojnë se tani jam i dëshpëruar dhe për këtë arsye po shkruaj gjëra të zymta, të cilat e nxjinin realitetin ku jetojmë. Në fakt, nuk do të doja kurrë ta bëja këtë gjë, edhe pse shumë të tjerë po të ishin në vendin tim do të kishin thënë sa e sa mallkime dhe sharje ndaj kësaj bote dhe jetës. Ndërsa unë, kurrë nuk dua të bëj një gjë të tillë. Përkundrazi, të gjitha ato që kam shkruar deri tani janë një pasqyrim i dëshirës time të madhe për të jetuar. Në damaret e mi, pulsojnë aq fort çurka të pafundme jete, të cilat edhe pse mund të ishin helmuar nga hidhërimet që kam patur, nuk duan t'ja dinë për këtë hidhërim. Ato duket sikur vazhdojnë krejt indiferente vallen e tyre të jetës. Valle e cila shkon përtej këtyre mureve dhe hekurave, valle e cila në hapat e saj më të vështira duket sikur thotë se njeriu mund të lodhet shumë nga jeta e tij, por ai kurrë duhet të lodhet nga dëshira për të jetuar, si në plakje, si në sëmundje, madje edhe përpara vetë vdekjes. Dikur një miku im, i cili dergje i sëmur në shtrat, më dha një këshill të cilën dua ta them edhe ty. Njeriu, edhe pse në jetën e tij mund të përballet me shumë rrethana, të cilat mund të jenë shkatruese për të, ai kurrësi nuk duhet të sfumojë dëshirën e tij për jetën dhe për të shfaqur këtë dëshirë ndaj të tjerëve. Si mundet vallë ai të zhduk prej tij një dëshirë kaq të natyrshme dhe jetike? Kjo është këshilla ime e fundit. Mos më konsidero heroin që lufton kundra një bote të errët. Jo, mos e shiko botën me ngjyrë bardezi. Edhe pse realiteti shpesh mund të duket i tillë. Ti kurrë mos e shiko botën dhe jetën vetëm bardezi. Në të ka një pafundësi ngjyrash, të cilat formojnë një tablo tepër të çmuar dhe prandaj ki dëshirë dhe vlerësim për jetën tënde dhe atëherë do e kuptosh se ti do jesh artisti më i përshtatshëm, i cili do të di t'i jap koloritin e duhur, tablos i jetës së tij. Përgjigja jonë është perëndin e dashurisë. Nëse do të na pyesni ke perëndia duroni, përgjigja jonë është perëndin e dashurisë. Edhe Zoti vet na laporosi doni njëri tjetrin siç ju desha unë. Edhe Zoti vet na laporosi doni njëri tjetrin siç ju desha unë. Prej kësaj njihen ata që janë të Krishtit, nëse në mes tyre ka në dashuri. Çdo gjë tjetër do të vyshet, do të tretet, vetëm dashuria e përjetshme do të mbetet. Edhe Zoti vet na laporosi doni njëri tjetrin siç ju desha unë. Edhe Zoti vet na laporosi doni njëri tjetrin siç ju desha unë. Nëse dëshironi dashuri të keni, lutuni Zotit edhe do të meni. Në asnjë vend tjetër nuk mund të gjeni, vetëm tek ai që është i gjithë dashuri. Edhe Zoti vet na laporosi doni njëri
tjetrin si që desha unë, edhe Zoti vet na la porosi, doni njëri tjetrin si që desha unë, doni njëri tjetrin si që desha unë. Jeta, dhurata më e bukur që na ka dhënë Zoti. Një pasdite, kur po shërbeja në kishën katedrale ortodokse Ngjallja e Krishtit në Tiranë, hyn me nxitim një vajzë e re dhe me lot në sy shkon e ulet në gjunjë përpara ikonostasit. Mendova me vete se diçka serioze do t'i ketë ndodhur, se rastet të tilla janë shumë të rralla. Nuk ishin kaluar shumë minuta kur hyn me nxitim dhe të merruar një vajzë tjetër sapo zbret nga taksia. Me lot në sy më pyeti: "Mos ndoshta ke parë një vajzë të ketë ardhur këtu?" I thash: "Është këtu, mos u shqetëso. Por të lutem, më thuaj se çfarë ka ndodhur." Ajo më tha se ishte shoqja e saj e ngushtë. Më tregoi mesazhin që i kishte dërguar ku i shkruante se do të shkojë të vras veten, por më parë dua të shkoj në kishë, t'i kërkoj falje Zotit për këtë veprim që dua të ndërmarr. Lavdi Zotit, dashuria e kësaj shoqjeje të ngushtë dhe fjalët e Zotit i aqetësuan dallgët e dëshpërimit dhe kthjelluan shpirtin e trazuar dhe mendjen e turbulluar të vajzës që donte të vriste veten. Në kohët e sotme, vetvrasja është një sëmundje me përmasa epidemike, veçanërisht tek të rinjt. Në një artikull që lexova para pak ditësh, në një portal online, tregonte se shkaku kryesor i vdekjeve ndër të rinjt janë aksidentet automobilistike, droga dhe alkooli. Gjithashtu, shkak tjetër është vetvrasja kur një iri ose re i jep fund jetës. Studimet tregojnë se vdekjet që kanë lidhje me drogën ose alkoolin apo me vdekjet nga aksidentet automobilistike shpeshherë janë të lidhura me dëshirën për të vdekur, kur dhimbja e jetës bëhet e padurueshme, kur dëshirat apo kënaqësitë ndryshme nuk përmbushen, kur personi ndihet si dështak, kur depresioni dhe marrëzia arrin nivele të larta. Ka edhe mënyra të shkatërimit të vetes përmes përdorimit të mjeteve mprehse, djegjes apo edhe lojrave të tmerrshme që shfaqen frikshëm në internet, si për shembull Balena Blu, ku qindra adoleshent vran veten e tyre duke ndjekur udhëzimet përmes internetit. Por ka edhe mënyra të tjera vetvrasjeje kur njerëzit bëjnë një jetë të shkujdesur, të zhytur në imoralitet, dekadencë që urrejnë vetveten. Gjithashtu, ka edhe forma të tjera vetvrasjeje, siç janë ato që dëgjojmë thuajse çdo ditë nëpër lajme, në vende të ndryshme të botës, për djem ose vajza të reja, burra dhe gra që vetvriten për shkak të një kauze. Ata hedhin veten në erë me dëshirën për të vrarë të tjerë bashkë me veten e tyre. Shpeshherë, kjo bëhet me bindjen se ata do të jenë martir për një kauzë dhe se Perëndia do t'i bekojë me vetvrasjen dhe do t'i çojë në parajs. Një formë tjetër vetvrasjeje është edhe ajo që në shoqërinë perëndimore njihet si euthanasia, që do të thotë se dikush zgjedh vetë t'i jap fund jetës për shkaqe të ndryshme me ndihmën e mjekut. Pra, personi që zgjedh këtë formë vdekjeje nuk e kryen vetë aktin, por jep pëlqimin që ky akt të kryhet nga mjekët. Disa prej këtyre njerëzve e marrin këtë vendim për shkak të gjendjes së rëndë depresive. Por ekzistojnë edhe disa njerëz që kanë mendime të çuditshme se shpirti është i pavdekshëm dhe se do të shkojnë në një vend të lumtur, të shenjtë, qiellor. Ndoshta jo qiellor, por në vend ku ka lumturi. Dhe më në fund ata besojnë se mund të shijojnë një liri të përjetshme, të çliruar nga terrori dhe torturat, nga dhimbjet dhe vuajtjet e kësaj bote. Kështu që kemi disa forma, shumë arsye, shumë mënyra me anë të cilave fenomeni i vetvrasjes po shtohet në kohët që jetojmë. Por duhet të tregojmë shumë kujdes se ajo ideja që nëse i japim fund jetës, do të shpëtoj nga vuajtjet e kësaj bote, pra që jam i sigurt se do të jetoj në një realitet tjetër pa vuajtje, është një farë ideje platonike. Dhe sipas saj, shpirti e braktis trupin dhe më pas shpirti është i pavdekshëm. Shkon në një vend ku gjen lumturi të përjetshme dhe sodit botën e ideve. Nuk po zgjerohemi më tej në detaje për mënyrat e vetvrasjeve. Ja vlen të shpjegojmë se çfarë përgjigje i jep kisha këtij fenomeni. Para së gjithash, dua të theksoj se kisha e dënon kategorikisht vetvrasjen pavarësisht nga format dhe mënyrat se si është kryer ky veprim. Ne si të krishterë besojmë se sado e vështirë, sado e dhimbshme, sado e mbushur me vuajtje të jetë jeta,
Asgjë nuk e justifikon këtë veprim, dhe nuk kemi asnjë të drejtë që me vullnetin ton, me zgjedhjen ton, të vrasim veten apo t'i kërkojmë dikujt tjetër ta bëjë këtë gjë për ne, apo ta asistojmë në të tillë veprim. Mësimi i kishës ka qenë gjithmonë se shkelja e vdekjes me vdekje dhe vuajtje ka një qëllim sublim në këtë botë, ka një domethënie. Ne besojmë fort se vuajtja dhe dhimbja në këtë botë është një element shumë i domosdoshëm për të hyrë në mbretërinë e qiejve. Kjo nuk do të thotë se ne e idealizojmë ose e hynizojmë vuajtjen, por ne si të krishterë realisht besojmë se vuajtja dhe dhimbja është pjesë e pandashme e kësaj jete. Vuajtja, pësimi dhe vdekja e Krishtit në kryq është qendra e gjithçkaje. Kjo është mënyra se si ne i përqasemi realitetit. Kjo është mënyra se si ne e kuptojmë thelbin dhe domethënien e kësaj jete në këtë botë të rënë, që do të thotë se ne do të vuajmë, do të vdesim, se do të përballemi me vështirësi dhe dhimbje. Çdo i krishterë ftohet përmes besimit dhe hirit të vuajë bashkë me Isuin. Çdo i krishterë ftohet të marrë kryqin dhe ta ndjek atë. Ajo që kanë thënë etërit, ajo që mëson kisha është pikërisht kjo. Nuk ka krishtërim pa kryq. Nuk ka mbretëri të qiejve pa ecur në udhën e Krishtit. Në një takim, një nga pjesëmarrësit në grupin e të rinjve më pyeti: "Përse kisha nuk e kryen shërbesën e varrimit për dikë që ka kryer vetvrasje?" Fakti që kisha nuk e kryen shërbesën e varrimit për dikë që ka kryer vetvrasje, apo për ata që nuk i përkasin besimit ortodoks, nuk është një dënim. Nuk është kisha që i gjykon ata për në ferr. Mësimi i kishës është pikërisht ky. Ne nuk kemi jurisdiksion për të vepruar. Kisha merret me ata që janë brenda saj, domethënë me ata që janë të pagëzuar dhe zbatojnë mësimet e saj. Këtë thot Shën Pavli në letrën drejtuar Korinthasve. Ata të jashtmit Perëndia i gjykon dhe a nuk i gjykoni ju të brendshmit? Kurse në letrën e dytë drejtuar Korinthasve, Shën Pavli thot në kapitullin e fundit: "Hetoni veten tuaj, a jeni në besim? Provoni veten tuaj, a jeni në besim? Apo ecni në udhën e Zotit? Apo e ruani besimin?" Pra, ne duhet i bëjmë shpesh vetes tonë këto pyetje dhe të përpiqemi të mos rrëzohemi, të mos mohojmë Zotin, të mos mëkatojmë. Dhe si përfundim, nëse ne kryejmë një akt të tillë si vetvrasja apo mohimi i Zotit, nuk është autoriteti i kishës të merret me këtë, por autoriteti Perëndis. Kështu që refuzimi i shërbesës së varrimit ndaj dikujt që ka kryer një veprim të tillë nuk është një shpallje se ky person ka shkuar në ferr, por një shprehje e dhimbshme. Ne nuk mund të bëjmë asgjë, sepse ky person ka kryer një akt që e ka larguar atë nga kisha e shenjtë. Kisha u ofron shërbim atyre që janë brenda, bijve dhe bijave të saj që besojnë dhe i zbatojnë mësimet dhe tregojnë bindje ndaj saj. Kisha nuk gjykon ata njerëz që nuk i përkasin asaj, por beson dhe mëson se gjykimi për ata që janë jashtë saj është e drejtë ekskluzive vetëm e Perëndis. Le të kujtojmë shpesh, sidomos kur kalojmë vështirësi të ndryshme në jetën tonë, se jeta është dhurata më e bukur që na ka dhënë Zoti. Le ta gëzojmë, le ta jetojmë. Lum ata njerëz që e konsiderojnë këtë jetë si shprehjen e dashurisë tepër të madhe që ka Perëndia për secilin prej nesh, për ty, për mua, për gjithë njerëzit.
Dita e duarve. Ishte dita e parë e punës për Eltonin. Ai u përpoq me të gjitha mënyrat që të bënte një përshtypje të mirë. Duke u prezantuar me kolegët e punës, ai filloi të shtrëngonte duart fort duke shoqëruar me një buzëqeshje. Eltoni ishte një djalë i pashëm, ishte veshur mjaft mirë dhe të jepte përshtypjen e një njeriu inteligjent. Ai ishte mësuar që të shtrëngonte duart fort kur prezantohej me të tjerët. Të gjithë kolegët e punës filluan ta shikojnë me habi, por Eltoni nuk e kuptonte arsyeën e vërtetë të habisë së tyre. Duart kanë qenë një nga mjetet më të rëndësishme në evolimin e përshëndetjeve të historisë së njerëzimit. Shumë psikolog mbrojnë tezën se ka lidhje më të forta midis duarve dhe trurit se çdo pjesë tjetër e trupit. Shumë pak njerëz kanë në konsiderat mënyrën se si duart e tyre sillen ose shtrëngojnë kur takojnë një person. Gjatë gjithë historisë, pozicioni i duarve të hapura është lidhur ngushtë me ndershmërinë, të vërtetën, besnikërinë dhe bindjen. Shumë betime dhe në ditët e sotme bëhen me dorë në zemër. Gjithashtu, në sallën e gjyqit, dora ngrihet lart kur dikush betohet ndershmërisht se do të sjellë fakte të vërteta. Një nga çelësat më të vlefshëm për të kuptuar nëse një njeri është i ndershëm ose jo, është të shikosh ekspozimin e duarve. Si të dallojmë ndershmërinë? Kur njerëzit janë të hapur ose të ndershëm, ata zakonisht do të mbajnë njërin prej duarve të tyre ose të dyja, të hapura dhe të drejtuara drejt jush, sikur duan që të thonë, më fal që të mërzita, ose po ju them të vërtetën. Kur një person fillon dhe thotë të vërtetën, do ekspozoj të gjithë pëllëmbën e dorës tek personi tjetër. Si shumë prej gjesteve të tjera, kjo është një shenjë e pandërgjegjshme, një shenjë që ju jep një ndjenjë intuitive që personi tjetër po thotë të vërtetën. Kur fëmijët gënjejnë ose duan të fshehin diçka, zakonisht do t'i fshehin duart e tyre pas kurrizit. Shitësit janë mjaft të vëmendshëm që të shikojnë lëvizjet e duarve kur një klient jep disa arsye për refuzimin e blerjes së një produkti, sepse kur një person jep arsye të vërteta, do të përdori duart domosdoshmërisht. Kur një person jep arsye të vërteta, përdor duart për të forcuar mendimet e tij, ndërsa kur një person nuk thotë të vërtetën, mund të japë të njëjtat përgjigje, por nuk përdor duart. Duart konsiderohen si kordat e zërit të gjuhës trupore, sepse ato flasin më shumë se çdo pjesë e trupit. Duke mos i përdorur ato, është njësoj si kur të jesh me mec. Përdorimi me qëllimin duarve për të gënjur. Disa njerëz pyesnin nëse them një gënjeshtër edhe nuk i fshe duart e mia, a do të më besojnë njerëzit më lehtë? Përgjigja është edhe po, edhe jo. Nëse thoni një gënjeshtër të drejt për drejt, duke i mbajtur duart e hapura, ju prap mund të dukeni i pasinqert te dëgjuesi. Pasi shumë prej gjesteve shoqëruese të duarve kur thoni të vërtetën do të mungojnë, dhe gjestet negative që përdorin gjatë procesit të gënjyerit do të shfaqen dhe nuk do të jenë në harmoni me lëvizjet e duarve. Artistët e gënjeshtarët profesionist janë njerëz të cilët kanë zhvilluar artin e veçantë të harmonizimit të gjesteve jo verbale me gënjeshtrat e tyre verbale. Ligji i shkakut dhe pasojës. Megjithatë, është e mundur që të shfaqen më të hapur dhe të besueshëm duke praktikuar hapjen e pëllëmbëve të duarve kur komunikoni me të tjerët. Studime të ndryshme vërtetojnë se nëse hapja e pëllëmbëve të duarve bëhet zakon, atëherë tendenca për të thënë gënjeshtra zvogëlohet. Shumë për njerëzve e kanë të vështirë të gënjejnë duke ekspozuar pëllëmbën e dorës për shkak të ligjit të shkakut dhe pasojës. Nëse një person është i sinqert në mënyrë të pandërgjegjshme, do të ekspozojë pëllëmbën e dorës dhe në momentin që i ka pëllëmbët e duarve të ekspozuara, do të jetë vështirë për atë të thotë një gënjeshtër të besueshme. Kjo ndodh për shkak se gjestet dhe emocionet janë të lidhura me njëri tjetrin. Për shembull, nëse doni të justifikoheni për ndonjë gjë, ka shumë mundësi që të kryqëzoni krahët dhe t'i vini përpara kraharorit, por nëse vetëm kryqëzoni krahët, ju do të filloni të përjetoni ndjenjat për të mbrojtur. Nëse jeni duke folur me pëllëmbat e duarve të ekspozuara, i bën edhe më shumë presion personit tjetër që të jetë më i besueshëm. Me fjalë të tjera, pëllëmba e dorës mund të ndihmojë që t'i bëjë të tjerët të jenë më të hapur e të sinqert me ju. Fuqia e pëllëmbëve. Një nga më pak të vëna re, por më e fuqishmja nga sinjalet trupore që jepet nga pëllëmba e dorës,
është kur i tregon dikujt drejtimin ose i jep urdhra, si dhe kur takon të tjerët. Tre gjestet kryesore të komandës së pëllëmbës përfshin pozicionin kur pëllëmba është lart, pozicionin kur pëllëmba është poshtë, si dhe pozicionin kur pëllëmba është e mbyllur edhe vetëm gishti tregues është jashtë. Ndryshimet midis tre pozicioneve mund të shpjegohen edhe më qartë nëpërmjet shembullit të mëposhtëm. Le të supozojmë se ju i kërkoni dikujt të marrë diçka dhe ta mbajë atë në një pozicion. Supozoni se përdorni të njëjtin ton zëri, të njëjtat fjalë dhe të njëjtën shprehje fytyre në çdo shembull dhe vetëm ndryshoni pozicionin e pëllëmbës tuaj. Kur pëllëmba e dorës është lart, atëherë tregon se personi është i nënshtruar, nuk është kërcënues. Për ta konkretizuar më qartë, keni parasysh dorën në një lypsi kur zgjatet ose kur një person dorëzohet. Kur pëllëmba është poshtë, kjo tregon autoritet. Personi tjetër do ta kuptojë menjëherë se ju i keni dhënë urdhër për të lëvizur sendin dhe mund të fillojë të ndjehet armiqësor ndaj jush, të varur nga marrëdhënia që kanë me ju ose pozicionin që keni punë ose vendin që ju rrethon. Duke kthyer pëllëmbën e dorës nga lart poshtë, mund të kuptoni plotësisht si të tjerët ju perceptojnë. Për shembull, nëse personi tjetër ka të njëjtin status me ju, ai mund të rezistojë edhe të ankohet që ju po përdorni autoritet. Nëse personi varet nga ju, atëherë ai gjest është i pranueshëm, sepse ju keni autoritetin për ta përdorur. Përshëndetja e nazistëve bëhej me pëllëmbën e dorës të drejtuar poshtë dhe ishte simboli i pushtetit të tiranisë. Nëse Adolf Hitleri do të kishte përshëndetur me pëllëmbën e dorës të ngritur lart, asnjë njeri nuk do ta kishte marrë seriozisht. Kur një çift ecën dorë për dore, partneri që është dominues ecën gjithmonë pak më përpara dhe e mban pëllëmbën e dorës mbi dorën e partnerit. Ky pozicionim i vogël shfaqet se kush është drejtori i shtëpisë. Pëllëmba e dorës e mbledhur grusht dhe gishti tregues i drejtuar përdoret kur folësi me domosdoshmëri kërkon që t'i nënshtrohemi urdhrit që ai ose ajo jep. Ky veprim shkakton ndjenja negative tek të tjerët, sepse i paraprin përkuljes së krahut të djathtë, e cila është lëvizja e parë që shumë njerëz përdorin ndaj sulmit fizik. Ky gest është lëvizja më e mërzitshme që një njeri mund të përdorë kur është duke folur. Në disa vende si Malajzia ose Filipine, drejtimi i gishtit tek një person është një gest fyes. Ai përdoret vetëm për të treguar kafshët. Malajzianët përdorin gishtin e madh për të treguar njerëzit ose drejtime të caktuara. Eksperimenti i audiencës. Disa psikologë ndërmorën një eksperiment me 8 lektorë të cilët ju kërkuan të përdornin 3 pozicionet e sipër përmendura të gjesteve të duarve gjatë një diskutimi prej 10 minutash me audiencë të ndryshme. Ata regjistruan çdo veprim dhe sjellje të pjesëmarrësve dhe lektorëve. Nëpërmjet këtij eksperimenti, u zbulua se lektorët të cilët në pjesën më të madhe të bisedës përdorën pozicionin e duarve me pëllëmbën lart, morën 84% vlerësime pozitive nga pjesëmarrësit. Kur lektorët përdorën të njëjtin prezantim në një audiencë tjetër, por përdorën pozicionin e dorës me pëllëmbë poshtë, vlerësimi ishte 52%. Të gjithë lektorët të cilët përdorën pozicionin e dorës kur pëllëmba është e mbyllur edhe vetëm gishti tregues është jashtë, morën vetëm 28% vlerësime pozitive dhe disa prej pjesëmarrësve kishin lënë sallën. Ky lloj pozicioni jo vetëm regjistroi përqindjet më të ulta nga dëgjuesit, por gjithashtu dëgjuesit mbanin mend shumë pak gjëra nga ato çfarë folsi diskutoi. Nëse e keni zakon të përdorni gishtin tregues, mundohuni të praktikoni pozicionin e pëllëmbës lart ose poshtë dhe do të zbuloni se do të krijoni një atmosferë më të qetë dhe do të keni rezultate pozitive tek të tjerët. Por, nëse vini gishtin tregues përmbi gishtin e madh dhe pjesën tjetër të gishtave i mblidhni për të thënë jam dakord, ju do të jepni përshtypjen e një njeriu autoritar, por jo agresiv. Të gjithë politikanët, folësit, drejtues të bizneseve të cilët përdorin këtë gest, janë perceptuar nga audienca njerëz të fokusuar, mendimtar dhe që janë të përgjegjshëm për veprimet e tyre. Folësit të cilët përdorin gishtin tregues për t'u drejtuar audiencës janë përshkruar nga audienca si agresiv, të dhunshëm dhe të pasjellshëm. Kur folësi drejtohej me gisht audiencës, dëgjuesit përfshiheshin më shumë rreth gjykimeve ndaj folësit sesa të dëgjonin fjalimin e tyre. Si përfundim,
Është mjaft e rëndësishme të kuptojmë mesazhet që japin duart tona. Për shumë persona, ata janë një burim mjaft i hollësishëm për të kuptuar më shumë rreth karakterit të folësit, kështu që duhet të kujtoni që edhe duart flasin. Rini e Krishtit do të shkojmë me krah, do themi predikim që zimi na fal, na preqi dhe Ky ishte edhe emisioni për ditën e sotme. Në emisionin e sotëm folëm për letra e fundit e një fajtori, jeta dhurata më e bukur që na ka dhënë Zoti, fuqia e duarve. Ju rikujtojmë të na ndiqni në frekuencën FM 88.5 MHz në Tiranë dhe Durrës, FM 88.7 MHz në Korçë, FM 93.4 MHz në Elbasan, FM 98.7 MHz në Fier. Gjithashtu mund të na ndiqni në faqen e websajtit radiongjallja.org. Miru dëgjofshim në emisionin e ardhshëm. Dëgjuat emisionin Zëri i Rinisë. Njerëzia u përujnë dhe nuk duroj ma, dhe dëgën si vish lopat aty e na.